Gjatë fushatave, qeveritarët bëjnë premtime, nuk i mbajnë, mashtrojnë për t'u justifikuar, heshtin dhe e presin fushatën e radhës për të gënjyer sërish me të njëjtat premtime ose kur përballen me qytetarët. Ndërsa rasti i ministrit të Drejtësisë Besfort Lamallari është i veçantë, dy ditët e fundit të tij, pa qenë në fushatë, pa e patur premtim dhe pa pasur nevojë për vota, doli dhe gënjeu publikisht për dy çështje të ndjeshme që u përkasin dy kategorive të shoqërisë, mashtrimi për amnistinë penale. Më 29 dhjetor 2025, ministri Besfort Lamallari tha: "Miratuam amnistinë penale, nëpërmjet së cilës përfitojnë lirim të menjëhershëm 380 të burgosur dhe ulje e dënimi rreth 900 të dënuar, por asnjë i dënuar nuk u lirua nga burgu dhe nuk dihet nëse do të ketë lirime, sepse ministri i Drejtësisë gënjeu publikisht pasi nuk është miratuar asnjë amnisti penale. Madje nuk ka as propozim zyrtar prej tij në qeveri, nuk ka projekt draft në kuvend dhe as studim apo listë emërore përfituesish, sepse po të kishte një projekt për amnisti, do ta kishte trumpetuar kryeministri Edi Rama, pa gdhirë, dhe nuk do t'ia linte ta shpallte ministri Lamallari. Dihet që amnistia penale hartohet nga një grup pune me përfaqësues dhe ekspertë të Ministrisë së Drejtësisë, Prokurorisë së Përgjithshme, Policisë së Shtetit, Gjykatës së Lartë dhe Drejtorisë së Burgjeve, të cilët hartojnë listat dhe zbatojnë amnistinë vetëm pas miratimit në parlament. Asnjë diskutim dhe asnjë procedurë e tillë nuk është zhvilluar, ndërsa ministri i Drejtësisë Besfort Lamallari e deklaroi si fakt të kryer amnistinë penale, madje shpalli edhe numrin e atyre që do të liroheshin dhe do të përfitonin ulje dënimi, duke gënjyer publikisht. E dyta, mashtrimi për kompensimin financiar të ish-pronarëve. Më 31 dhjetor, ministri Besfort Lamallari bëri këtë njoftim zyrtar. Sapo miratuam listën me 3527 subjekte në 13.000 familje që kompensohen nga Agjencia e Trajtimit të Pronave për pjesën e mbetur prej 30%, me fond rreth 1.4 miliard lekë nga buxheti që alokoi qeveria, por edhe për kompensimin financiar të ish-pronarëve, ministri Lamallari gënjeu publikisht.